Dredhës, moj dredhës, ti rritesh poshtë ferrës, po jetim jam botë, e shkon jetën gjithë me lotë. Dredhëza poshtë ferrës, ngri në mes të erës, jetimja e mjerës, vdes nga dora e njerkës. Qysh kështu me ti, moj Lule? Lule, si e Lule të tham? Tërë ditë këtu ule dhe bën ballo si gjithmonë. Po ti vetë më the, moj nënë, që të tirja këtë lesh. Pa shiko të pas kam thënë, vathe pas ke vënë vesh. O shega ku është, që u bo? Ka 3 orë që po fle. Ku lumbri e nënës? Në mëngjes u ngrit pak dhire, na shirisa mirë mirë, mbusha ujë, lava enët, i radhita në stregjë, bëra punët e shtëpisë, i shtura të hajë dhisë, e rrethova kopshtin, pastaj morra boshtin, pa morra dhe furkën, për të thiru leshin, siç më pate thënë, vetë ti, moj nënë. O shega? Në mëngjes u zgjua vonë, siç na zgjohe gjithmonë, piti qumësh me kajmakë, ndënjë në buxhakë, hëngri bukë të thekur, gështenja të pjekura, luajti me kotele, kur po bëja gjellën, pastaj si u mërzit, nga buxhaku na u ngrit, me që s'kishte ç'të bënte, ka 3 orë që po fle. Ku lumbri e nënës, po s'doj të fle shumë, se natën mbet pa gjumë. Tani dua e zgjua, dreka ka kaluar, shegu moj të bëftë nëna ngre, moj të keq ngre, nuri nënës u e dritë e hënës. U bu bu, sa u mërzita, sa e gjatë më duket dita. Tik-taku i satit mërzi e për ta. Ti pa gojën more plak, mor matuf, mor torlak, për të mos u bëj merak, që ka s'ka nevojë as pak të puno. I ka gjitha të mira, zile kanë shoqër, të dhëzë në sy dhe dritë e hënës. Mbushur kemi qilar, kastravecat fare, kalët plot me komshit, që t'i hajë kjo kolumbri, kemi gjitha ato të mira, arkët mbushura me stërlira. Më të mira sa të dojë, më thuaj që nevojë, pa që të punojë. U bu bu, sa u mërzita. Kush punon pa përtaci, që është mërzitja nuk e di. Shiko lulen tënde ti, pa shtëpi e frakopi. Asaj nënëja e vdiq, duke lënë lakuriq, ajo ka nevojë shumë më të punoj. Të punoj e ti të hersi, se s'ka gjë nevojë. Lulja ime bindur nuk e dua lidhur. Lulja është shërbëtore, që i ka lëvizur punëve. Kuq më drejt si zegër, ti. Po përse më rafë të pika, më mërziti moj nure, kanatare dhe zhbuzhure, moj thëllëz e nënës, ylle dritë e hënës, daçi dhe kërce, tranana e tranana, i dhe për dritë shamin, trëndelin me trëndelina. Vetëm qefi nuk më ka, të kërcej edhe lulja. Lule e shurdhe nuk dëgjon, motra të kërcesh kërkon. Dorë më dorë zgjuni, hidhën e hidhni, që shikoj nënëja, të çmallë kërceja. Po jam tuke tjerur. Hesht moj di, ti bësh i të thonë, kjo ngriq për zonë. Nëna shpejto fronin, nuk e puq për zonë. Lodhe ylle hën, se asgjë nuk më ke kryer. Po, çdo hajde për të në shafë, më kurda të bukura, patate të skuqura. Kemi edhe supë, që të pëlqen më këtu. Supën goj, mos e ze, sillëmi lakërarme. Shpejto, shpejto më lule, vajza do lakërarme. Dua lakërarme. Shpejto lule në qilar, si dhe vajzë sa më parë. Keq të vjen moj plakë fare për lule jetime. E kam vajzë krenare, shegë copënure. Dua lakërarme. Po ç'do më të keqen? Dua një gjë, që është njëjtë. Të me dhe pesë pare gjë dhe që s'bën dot pa të zë. Se ti këto të shkrejt. Për bërë, gjithë bëra të keqen. Je vogël kallasë, që të nisë të më. Se ti këto të shkrejt. Gjithë bëra të keqen. Si vjen e rrit, si pendë të dorë. Se ti këto të shkrejt. Gjithë bëra të keqen. Një njeri, një pëllon ha vetën e ti me dhëmë. Qiri, E gjeti qafiri. Qiririt të keqen. je vogël e të gjatë që në dritë në punë. Se ti këto të shkrejtën. Një e vogël kaltërdore në atë ditë punëtore. Saati, E gjeti lugati. po nanë në atë ditë, pa zjarri pa dritë. Se ti këto të shkrejtën. Kështu mielli, o që kufini. Isha me dëbore e qetësi. Mora një me këmbë, se të patate, e dëbore e pisha, shorrës dhe e qare. I bukur shumë o pirje ti, me pisha e dëbore e qetësi. Po ma ka thera, valë kuke, këtu ti vetëm jo mos më le. Dhe që pishave të burë, shërë dhe qarë, puna në këmbë, kërcet nga pakë, po që është kështu, se po më zi, gare kështu ki plak stumi? Jam veriu, qa veriu, frikën fort ma ka njeriu, miu lepuri ariu, thonë o lele që na griu, nëpër male, nëpër fusha, unë kaloj e fërthëllej, faqe thaj hund dhe gusha, vi andej e shkoj këtej, uluri në kërcëllim, gjithë toka kur zbardhon, me thëllim e fërshëllim, qa veriu vjen e shkon. Dita Xhaveri, Mirdita o moj bi, as me lero Xhaveri, manafera që të mbli, manafera qi do ti? Të gërmoj e thellë borën, brenda të të fus dorën, të gërmoj andej këndej, manafera sa të gjej. Si ta thonë emrin moj bi? Ma thon Lule Xhaveri, Lule je, lule të thonë, vajzë e dashur je për zonë. Dallëndyshe bish gërshër, lum nëna që t'ka bërë, lule do mërdhish moj gjane. Xhaveri jam kafetane, kur punoj e kur kërcej të ftohtin as pak se ndjej. Se e mençura që je dhe e bukura moj lule, manafera po të gjesh, do të jap një peshqesh. Tani po i bie drejt lule, i ka lule me shëndet. Bo bo bo, dimni se s'na erdhi. Bo bo bo, cingë cingërimë, ku të futemi nuk dimë. Vjen e ikën Xhaveriu, fiu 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 fiu. O bo bo mër lepurziu, lepuri qosëri më dhiu. Dita lepurush, Mirë se vjen me vajzë, kush je ti që ke guxim të i dimni në thellim të i shtell, pillit pa diell. jam Lule jetimja, Me janë thërë këmbët, më kërcasin dhëmbët. O bo bo, cingë cingërimë, ku të futemi nuk dimë. lepurush o bukurush, na doreza me push, me t'i kam falur, se shumë më ke marrë. Rrofsh me vajzë e dashur, rrofsh të keqen, më shpëtove jetën. Kunqa që ka zonja lepur, Jam unë dhelpra sy gjelbër, këtu që pas ke ardhur, o moj vajzë e dashur, në pyll dimrit në thëllim, as më thua për qëllim, jam Lule jetimja, do mos do me këtë shall, të ftofti ti bën ball, po që të bëje zejza unë, me këto dridhma që më zun, o që mu tha në këmbët, që më kërcasin dhëmbët. shallin të kam falur. Rrofsh moj vajzë e dashur. Qysh kështu o perëndi, rrimë rreth e rrotull, këtu pa ka një ari, dhe i ndaj strofull. Kush më prishi strofullën, të të thej nofullën, kush më zgjoi nga gjumi, o ç'mori lumi. Një dita dari, Pa më thuaj kush je ti? jam Lule jetimja, Ti më lule çap këneja, ti më prishe strofullën, të të thej nofullën. Nuk deshta që ari, Zdeshe? jo për syt e mi, jo për syt e ballit, oh, si t'ja baj hallit, Po ç'kërkon në pyll të dimrit? mirë ka më tërkoj këtu, manafera që të gjeje una, se i të përshekën për vajzën e vetën. Po ç'të bëhem unë në ta, në, fu, në tufan e në furtunë, ç'të bëje xhariu kur të fryje fort veriu? E, që të ta kam falur. Që në ke vajzë e dashur, lule shkreta, lule mjera, ti s'të ka askush, shportën plot manafera, ja tani do ta mbush. E lule, ç'është kështu? Shumë denje ti këtu, shallën qirkun kuj ke, po dorezat kuj le? Edhe në lepurush, dridhej si putekër, dorezat me pushë ja fala t'i krekën, mos i lire, dhëmbët t'i përtas në dhëmbët. Po shallin? Edhe në vjepër me tasi të gjelbër, edhe ajo dridhej, nga të ftohtit hidhej, ish në pikë të hallit, ja vu të syrin, shalli që kisha në qafë edhe unë ja bashkë. Po qirkun? E dhe gërmoja burën, u futa thellë dorën, gërmoja rreth e rrotull, kur të shoh një strofull, brenda në stuhi inte e një ari, dhe ariu pastaj, Deshi të të haj? jo po dyshi qirkun edhe unë ja lashë, se më tha, të bëja burën në tufan e në fuqinë, ç'të bëj që ariu, kur të fije fort dhe Qërataj ta pas ka ethur, se ariu s'do t'ja di, nga të ftohtit o moj bi. Qirku si hën në punë, dale pa ja tregoj unë. Dhe dhelpra mi nxore shallin kot ta pas ka marrë. Do ta ngrit asaj në bord, që tani do t'i bëj varr. Mos të keqen Xhaveri, është gjynah për perëndi, shallin unë e vet ja dhashë, e mbajtën në shëndet. Lule je, lule të thonë, vajzë e dashur je për zonë, që këtë bukur unë tani, Po ta fal ta veshësh ti, që këtë ngjizur me magji, që vjen rrotull si syni. Kush të shoh ta ketë zili, kush të shoh t'i bjerë zali, Zoti i madh o Perëndi, ç'është e gjithë kjo bukuri, që po shohin sytë e mi. Gjithë ky nur si është gatuar bardhushen me lahuri, ma kënda ta mbaj në gji, sot e not me dashuri. Lamtumirë Xhaveri. Lamtumirë o moj peri, bini Salin shpejt tani, çoni Lulen në shtëpi. Rrinte faqza bërbuqe, pupo e sëndisur, faqe të faqe të kuqe, me lot qëndisur. Kam ardhur, ka frikë të kthehet bosh, sepse ti do ta qortosh. Hesht mor dhëmb kartërosh, ma ke kokën sa një kosh. Dua manafera. Jela kalit hidhet, dringëllinë zilet, kush na vjen kështu si era, e bukur mu si pranvera, shportën plot me manaferra dhe me plot plaçka të tjera. Me një arkë atje në kënd, me inxh dhe argjend. Hingëllin kali i fortë, Caja na qëndron në portë, dhe andej na zbret ngadalë një princeshë me një shportë. O një princeshë? Një, një, o një hyjneshë, dielli i shkretit në ballë, bukuri e tillë e rrallë, a mos është e parë vallë, ndonjëherë në këtë botë, mendja jo dëgjoj që thotë, ja nga saja zbret si flutur, parë s'kam parë gjë më të bukur. Erdhi kush na erdhi, mirë se na erdhi. Erdhi Lulja Norea, Lulja kapetane. Lule. Si? Ti qenke moj. Si bëre kësi lloj? Kush ta fali këtë lahur? Në pyll ma dha Xhaveriu. Këtë çyrk? Xhariu. Manafera të mëdha. Lum ai që po i ha. Ja manaferrat e tua motër haji. Nuk i dua. Nuk i do? S'i dua, jo. Po ç'do moj të keqen? Dua çyrk e lahuri, të më kenë gjithë zili. Ku i gjete këto stoli? Në pyll m'i dha Xhaveriu. Manaferrat? Xhariu. Pa të shohim si rri ky çyrk i ri shegës? Keq të vjen moj plakë fare po lule jetime. E kam vajzë kanakare shegën dhe lulen, siç e kam shegën ashtu kam dhe lulen. Hiqe lule çyrkun. Dua çyrk e lahuri, të më kenë gjithë zili. Ç'u bë kështu o perendi? O bo bo, çfarë çudi. Fiu fiu. Vet vetiu. Kërcen çyrku. Si ariu. Kape shegë. Kape nënë. Moj shelegë s'mund ta zë më ç'është kështu ky çyrk ky çyrk i zi çyrk i ngjizur me magji që vjen rrotull si syni s'mund ta zë më dot unë dhe ti. Dua çyrk e lahuri, o je thurur me dehri. Plot me hir më përshëndeti, nuk më tha si ti or plak or matuf or torollak, njerka e mallkuar e kishte dërguar të mblidhte manafera kur frynte era, dha ajo e mjera, dhu e gërmoi borën, futi thellë dorën, u mundua vetë dhe në fund i gjet, edhe ti po të munosh ndër borës në kërkofsh, manafera do të gjesh nga unë çyrkun ke peshqesh. Po ç'na thoke më hundlek, punën mor ta di që kam, nëna më ka shpirt të gjatë, unë jam rritur me huqe, nëna më thërret për puqe. Faqe e kuqe pipiruqe, ti moj bufk mëndje kufk, shtroje punës shpejt o haj, në mos po do të të thaj. Plaku më ngarkoi një punë, punën nuk e kam qejf unë, edhe lehtë më thënë, më tha kështu o plak, o matuf, o torollak. Lepur gjeni manafera, se këtu më nxiu era. Në mi dorezat këtu, manaferat e gjej unë. Po ç'na thoke më Manaferat gjej vetë. Dhe i përje për manafera, se këtu më nxiu era. Në më dhanë shallin e bukur, t'i gjej unë moj flutur, se më thanë këmbët më kërcasin dhëmbët. Po ç'na thoke moj e shkretë? Manafera gjej vetë. Kush më prishi strofullën, do të thej nofullën. O, ti qenke gjallë, Gjer në pyll, ç'ke dashur ti? dua çyrk e lahuri, Xhaveriu do më japë, manafera po të gjej, manafera veç ti ke. Unë do, unë, Unë do t'jap për në çirkun se po ngri. Oj, vjen ndër mend qysh kur është ta jap, ta bësh dhëmbin kaq. Zhvishe them. Jo. Jo, mos ta jap, ta bësh dhëmbin kaq. Hapa, dollapa, çirkun ta kapa. Kot e keqe qan, me lot nuk gjen derman, qenke fort koprace, qenke fort përtace. Manafera s'gjete dhe pa çirk na mbete. Dil nga pylli haj, se do të të thaj. Qenke rritur me huqe, shko moj pipiruqe. Qenke mendje pufkë, ik moj pufkë. Dil nga pylli haj, se do të të thaj. Ik, ik, Më prishë stropu, nuk të prinoku. ik, Dil nga pylli haj, se do të të thaj. Xhaveri, Xhaveri, edhe ti o xhari, edhe ti o zonja dhej, për me ato si të gjelbër, edhe ti o lepurush, me ato që me por si push, të buta sa si kakush, kësaj here falmani, mos më keni jo moni, lulen do ta dua shumë, si ajo do, do të bëj punë, do të keqet një më punë, nuk do të kem besë, nuk do të jem më shmi të zezë, jo jo, besa besë, do jem zemër mirë, që do thonë të gjithë, lulja flet e degë, të lumtë më shegë, shegë më shelegë. Të lumtë moj shegë, shegë moj shelegë, të lumtë moj nure, o moj lesh burgjure, të bëhesh e mirë, e të mos kesh mirë, fort ta duash motrën edhe gjithë botën, hiq dorë nga të ligat, ato janë për shtrigat, jo për ty moj shegë, shegë moj shelegë. Përshëndetje. Gjindemi pranë klasës së 5-2 mësuese Diturie Sefedini, të cilët sot nxënësit e nxënësit e klasës së 5-2 kanë përgatitur një një rol, Lulja dhe Shega. Tani ne do të fillojmë me intervistën. Si e përshkruan poeti Lulën? Poeti e përshkruan Lulën si një vajzë e sjellshme, e ndershme, e punëtore, e pafajshme, të të bukur, të sjellshme. Çfarë vajze është Shega? Shega është tipike për një vajzë që i pëlqen të jetë në qendër të vëmendjes dhe që të gjithë t'ia plotësojnë dëshirat e saj. Faleminderit. Për Xhaveriu mund të themi se është metaforë dhe çfarë figure paraqet. Xhaveriu paraqet forcën e Shqipërisë veriore dhe butësinë e Shqipërisë, po edhe ashtu traditat e maleve. Ju faleminderit shumë Xhaveri. Përshëndetje. Sot këtu jemi me mësuesen Diturie dhe nxënësit e saj. Së pari duam t'i falenderojmë që pranuan të jenë pjesë e intervistës tonë. Le të fillojmë me intervistën. Përshëndetje mësuese, si ja kaluat gjatë përgatitjes së dramave? Përshëndetje, gjatë përgatitjes së dramës ja kaluam shumë mirë, uh, por sigurisht kishte edhe sfidat e saja. Drama Lulja dhe Shega është një dramë e gjatë, e cila zhvillohet në katër tabloja. Mësuese, të pyesim në një pyetje, se nxënësit, nxënësit e juaj, si aktor të kësaj drame, a i përcjellin mesazhet e, e veprave letrare, lektyrave? Po, pa dyshim, nxënësit tanë si aktorë të kësaj drame kanë bërë një punë të shkëlqyer në përcjelljen e mesazheve dhe porosive të veprave letrare. Mësuese të të pyes, sa ishte e vështirë për nxënësit përgatitjet e dramave në ambientin shkollor? Përgatitja e dramës dhe improvizimi i saj brenda në klasë ishte një sfidë në vete, por edhe një mundësi e mrekullueshme për nxënësit. Gjithashtu, improvizimi kërkonte shumë krijimtari dhe kërkonte që të përshtatej me situatat brenda në klasë. Ishte frymëzuese të shihje se si nxënësit uh, zhvillojnë aftësitë e tyre dhe fitonin shumë dhe fitonin vetëbesim në veten e tyre. Mësuese, cila është poezia juaj për në fund? Mesazhi im është të vazhdoni të jeni një dritare ku reflektohet puna dhe suksesi e palodhshëm e nxënësve. Ruani gjithmonë këtë energji pozitive dhe kreativitet të juaj, sepse puna juaj është një pasqyrë, një pasqyrë e shkëlqyer e organizimeve të shkollës sonë. Ju uroj shumë suksese në çdo botim të ardhshëm. Faleminderit.